Kosova dhe e drejta për të paditur Serbin për krime kundër njerëzimit dhe gjenocid. Një perspektivë historike dhe ligjore. Kosova ka kaluar përmes një periudhe të gjatë dhe të dhimbshme të shtypjes dhe konfliktit nën regjimin serb, që kulmoi me luftën e viteve 1998-1999. Gjatë kësaj periudhe, forcat serbe kryen një sër krimesh kundër popullsisë shqiptare të Kosovës, përfshirë krime kundër njerëzimit dhe gjenocid. Përballë këtyre fakteve, Kosova ka të drejtën dhe detyrimin moral për të paditur Serbinë për krimet e kryera. Krimet e kryera nga forcat serbe në Kosovë. Brasjet masive, mijëra civil shqiptar u vran gjatë konfliktit. Masakra si ajo në Reçak, ku u vran 45 civil shqiptar më 15 janar 1999, janë vetëm një shembull i brutalitetit të forcave serbe. Këto vrasje u kryen me qëllim të spastrimit etnik dhe terrorizimit të popullsisë shqiptare. Raportet nga organizata ndërkombëtare si Human Rights Watch dhe Amnesty International dokumentojnë me detaje shumë raste të tilla, duke përfshirë ekzekutime të drejtpërdrejta të civilëve pa asnjë proces gjyqësor. Dhuna seksuale, gjatë luftës, mijëra gra dhe vajza shqiptare u përdhunuan nga forcat serbe. Ky akt ishte një mjet për të shkatëruar strukturën shoqërore dhe për të turpëruar popullsinë shqiptare. Studime dhe raportime të ndryshme nga organizata ndërkombëtare tregojnë se dhuna seksuale u përdor sistematikisht si armë lufte, duke lënë pas trauma të thella në viktima dhe komunitetet e tyre. Dëbimet dhe zhvendosjet, rreth 1 milion shqiptar të Kosovës u detyruan të lënë shtëpitë e tyre dhe të kërkojnë strehim në vende të tjera. Kjo ishte një strategji e qëllimshme për të ndryshuar përbërjen demografike të Kosovës. Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, OSPE, dhe Kombet e Bashkuara raportuan për dëbime masive të cilat përbëjnë krime kundër njerëzimit dhe gjenocid. Shkatërimi i pronës dhe infrastrukturës, forcat serbe shkatëruan qindra fshatra, shkolla, spitale dhe objekte të tjera infrastrukturore. Ky shkatërim kishte për qëllim destabilizimin e jetës së përditshme dhe detyrimin e popullsisë shqiptare të largohej nga vendi. Dokumente dhe dëshmi të shumta tregojnë për përdorimin e metodave të tilla si djegja e fshatrave dhe shkatërimi i objekteve të rëndësishme kulturore dhe historike. Arsyet pse Kosova duhet të padisë Serbinë. Drejtësia për viktimat, familjet e mira viktimave ende kërkojnë drejtësi dhe dëmshpërblim për humbjet e tyre. Një padi kundër Serbisë do të ishte një hap drejt njohjes dhe riparimit të dëmeve të shkaktuara. Kjo do të ofrojë një formë drejtësie për ata që humbën të dashurit e tyre dhe për ata që pësuan trauma të thella gjatë luftës. Për të parandaluar krimet të tjera, duke ndjekur penalisht ata që janë përgjegjës për krimet e kryera, Kosova do të ndihmojë në parandalimin e përsëritjes së krimeve të tilla në të ardhmen. Kjo do të jetë një mesazh i fortë që krimet kundër njerëzimit dhe gjenocidi nuk do të tolerohen. Parandalimi i krimeve të ardhshme është një komponent kyç i drejtësisë ndërkombëtare dhe mbrojtjes së të drejtave të njeriut. Njohja ndërkombëtare e vuajtjeve të Kosovës, një padi do të tërheqë vëmendjen e komunitetit ndërkombëtar dhe do të ndihmojë në rritjen e ndërgjegjësimit për vuajtjet e popullsisë shqiptare të Kosovës gjatë konfliktit. Kjo do të ndihmojë në ndërtimin e një narrative të drejtë dhe të bazuar në fakte për historinë e Kosovës dhe të drejtat e saj. Forcimi i shtetit të së drejtës për Kosovën, ndjekja penale e krimeve të luftës është një çështje e forcimit të shtetit të së drejtës dhe respektimit të të drejtave të njeriut. Kjo do të tregojë për kushtimin e Kosovës për drejtësi dhe të drejta të barabarta për të gjithë qytetarët e saj. Zbatimi i ligjit dhe respektimi i të drejtave të njeriut janë themelet mbi të cilat ndërtohet një shoqëri demokratike dhe e drejtë. Procesi ligjor dhe sfida. Paditja e Serbisë për krime kundër njerëzimit dhe gjenocid do të jetë një proces i gjatë dhe kompleks ligjor. Kosova duhet të mbledh prova të mjaftueshme dhe të dokumentojë në mënyrë të detajuar të gjitha krimet e kryera. Bashkëpunimi me organizatat ndërkombëtare, si Tribunalit Ndërkombëtar për Krimet në Ish Jugosllavi, ICTY, do të jetë thelbësor. Gjithashtu, Kosova duhet të sigurojë mbështetjen e fuqive të mëdha dhe institucioneve ndërkombëtare për të përballuar sfidat ligjore dhe politike që mund të dalin gjatë procesit. Konkluzioni. Kosova ka të drejtën dhe detyrimin për të paditur Serbinë për krimet kundër njerëzimit dhe gjenocidin e kryer gjatë luftës së viteve 1998-1999.
Kjo është jo vetëm një çështje e drejtësisë për viktimat dhe familjet e tyre, por edhe një hap i rëndësishëm drejt ndërtimit të një të ardhme më të drejtë dhe më të sigurt për të gjithë qytetarët e Kosovës. Drejtësia dhe e vërteta janë themeli mbi të cilin mund të ndërtohet paqja dhe stabiliteti i qëndrueshëm. Për të arritur këtë, Kosova duhet të jetë e gatshme të përballet me sfida të shumta, por përkushtimi për drejtësi dhe respektimi i të drejtave të njeriut do të sjellë një të ardhme më të ndritur dhe më të sigurt për të gjithë.